Pas atmosferën mjaft të bukur këtu në 21 gradë, tani unë juftoj të ndjekim reportazhin A Muj Dol, kësaj herë në qytetin Vushtres. Ka diçka mjaft interesante. Shohim. Nëse nisni në qytetin e Vushtres për me vizitu ose për çfarë do lloj arsye që keni në mendje, unë ju preferoj që mas parit nali këtu te restoranti Ura e Gurit, ose edhe pse ju ka të kthejeni, mas lodhes rrugës gjatë që mundi me pas, nuk ka rëndësi, unë më nalë këtu dhe mi provu ushqimet të ndryshme, tradicionale, të tjera prej as dhe në zhët cilat i servojnë këtu, mi provu mu ushqy, mu ngi mirë edhe me vazhdu rrugën ose për Prishtinë ose të kundërta. Kaloja vjetër e Vushtres është një pjesë e qytetit e cila vlen të vizitohet, edhe pse shpesher qëndron e mbyllur, shpesher është edhe hapur për gjithë ata vizitorit që dëshirojnë ta vizitojnë. Është ndërtu qysh në mesjetë dhe është një pjesë që vërtet vlen të vizitohet. Kjo është pjesa ku rinia dhe shumica e njerëzve të Vushtres, edhe ata që vinë prej vendeve të jashtme gjatë verës, e kalojnë edhe mramjeve, edhe gjatë ditës vinë pinë kafe, po edhe mramjeve ku ka në aktivitete muzikore të shumta, vinë e kalojnë një pjesë të madhe të kohës. Kështu që nëse vini në Vushtres, këtu e keni atë pjesën ku mundi edhe me pi kafe, çaj pak më poshtë atje, edhe me pi kafe, edhe me koktel, edhe me mu kënaqës ndaj mbrëmje me aktivitete ndryshme muzikore. Kjo është hamami Vushtres, është njëri ndër hamamet më të vjetra në Ballkan, ku është përdorur deri pas luftës së dytë botërore.
Gjithë ata që vinë në Vushtre, pse jo të mos vinë ta vizitojnë edhe urën e vjetër të Vushtres, e cila mendohet që është ndërtuar në antikën e vjetër edhe gjatë mesjetës. Është një urë mjaft e vjetër që ja vlen dyqysh me prek historia kështu ose me kamës, me të s'ka rëndësi, është e mbrojtur dhe vlen të vizitohet. Në qytetin e Vushtres me kënaqësi vlen të vihet edhe tek një koleksionues i gjanave të vjetra të cilat i bën me shumë dëshirë. Ajo është Xhemail Mulaku edhe të cilën e kam këtu afër edhe kisha dashur një prezantim të vogël. Mas pari mirë se gjatë. Mirë se më keni ardhur në shtëpinë këtu salet e vjetra që unë i mbledhi. Mundi se ta është ka dalë me himrana edhe mu dok edhe për çka i mbledhi për çka se me ditë historinë e kombit çka unë punu për para, çka që mirë njerëzit, që kam jetu edhe në për ata e du të senet. I kom disa të shpis, disa të shalës, ju më ledhë, gjithë ju, këto që keni me pa, ju natyrë prensë. Këto mas pari, këto deshta me... E këta gurë kanë qenë para shpijave, mbrojtëse e shtyllës, thojnë, mbrojtëse e dyrëve, për mësë keri më rujtë, mësë me e vrarë. E kam bo edhe për para, sa janë të vjetra? Këto në gjitë në qytet gjatë luftës, më kam pru njerëz që ku jenë prish shpijat e senë. Ka pas vështri shumë shpija, para shumë shpija këta gurë. Vjetra, për kohës Bizontit. Për kohës, thoi Bizontit. Në përgjithësi ki gjana djetra që kemi? Kemi une, zdi kanë qenë edhe për para, thonë që ki senet bukra, edhe une të lërsoj që ka sene shumë mëqme, ka sene kohës Bizontit, ka sene kohës Osmanlive, ka sene... Kemi kësu dhe me thonjë, të ka të... I di, qka ku jenë gjetë, i di. Shkojmë, ta shkojmë. Kjo u gjindë në fshatin Mihaleq, këtu janë kryzatat, lëkura e lopës, kur dikur kanë përdor në kitë qapat për lopë mish, kur kanë përja për diqka, a nashta edhe armë për mbrojtje për qapat një në do kërështë. Oshtë e veçantë, diqka së di. Kjo që kanë u gjindë në Tërlabëq, edhe kjo është shumë i vjetër në Maribor, u gjindë njëni, ko e kumë pa une, që i ka 700 vjetë, indjajt i është, po ka dalime, dikur o punu unë gjesht lëkura, po thamë, kur kanë punu lëkur, për nësë me dëmtu që kanë një gurit. Atëherë, këtu ka për men, me mo, ka sanet vjetër, qelsa një shpis, shumë vjetër, kur konë dikur shumë një 300 vjetë, këta qelsa i ka pas, 13, 14, dhe me thonë që ku shpis, zotë një shpi, e madhe, një dryhe hamomit, unë në hamom e këmë gjenë. Hamomi, kur e kanë bjudhe, bërlak e këmë gjenë. Kanë largu të ke marrë me koleksionu? Për me rujtë. Me rujtë. Për me kalëzu. Edhe këtu ka sene që përdohën. Ma të vjetra. E këtu e këmë bo kolin, një me tre, me dyzkina me këto për kalli është kësi kalars që i hypet, me një tupës që ka ato për para ruzat. I ke gjetë dhe këtu apo? Jo, i këmë bo, ka dal, këmë dash me jamu që e shalën këtë, kështu. Që kjo sana ka si nonës, kër arë nuse, që kjo më ka shtimi bo këtë, këtë sene, se ka pas senet vjetra këtu, që kjo sana ki nusës, i bo nuse ka arë nona, edhe ta që kjo sana ka për mu mas i madhe. Edhe këmë pasë në sene, kjo një djep, ku i në arritë edhe na, jo që djep, po që shtu diqka. Që diqka, për që kjo është për vjetër, e ke gjetë dhe po, këtu jënë kranat, veku, gjëzveku, shtizat. Këtu jënë këtë punë që kanë punu dikur me
lesh deleve me qypun. Edhe këtë në vjetra, ka vjetër ma të vjetër që me thonë që dokën ajo. Shambull ajo aty për duket më e vjetër apo tyja. Ajo vjetër është. Aty sigurisht të shiken, no. Ky është pasul kur kanë zi. Ky është oka, dikush i thotë boqokë, 10 kila e kanë zonë drith. E ka marrë për 10 kila në zanë, me mushë rafshë 10 kila. Një parë pranga ku ju në gjitë kur dikur burgostit i kanë majtë në përkom. Atë komve dure? Kombe. Atë komve? Kombe, dhe këta. E kjo? është një e fushë që mëne, mauzer. është As hekët kjo? Po hekët e këtë ngrema, po. E vjetër është, ta? Ne, që së lutës dy. Lutës dy, po e vjetër? Kjo është lejnë kohës. I Gjermanve, a? Gjerman, po. Edhe jenë do kru që atë vjetër këtu, është një gjeti shumë i vjetër është. Që është prëva të shek këto, sa? Me mërë që të dhe shumë? Të mërë që të shlem? Të prëvaj që është i ka me Gjermanve? Të përpora, a? Të përpora që është? Që është përpora? Hallo, ich bin Hans. Ha, i ti der? Se zët me kamerman edhe i shikus që është gjeru për para, s'ka pos bateri, kështu të rrymë, të duft me lukis vetë. Edhe kjo e vjetër, forma e gjerimit shumë interesant. Pa qyra, pa vesit. Këtu në Dumnis të epërme është një kënaqësi natyrore që na lidh shumë, sepse ja vlen edhe me këtë pamjen që i kam brapa këta kaprojt e parku i dreve, ku për kënaqësinë e pronarit të tyre e ka kriju një natyrë tepër të bukur bashkë me drevet. Unë këtu afër e kam edhe pronarin, i cili është Gani Meri, i cili i them përshëndetje, si jeni? Përshëndetje për ju edhe për televizion dhe shikuesit juaj. Mirë se gjatë në fillimisht. Mirë qartë. Gjitha ka qenë qëllimi që e keni bu këtë park, ka qenë për arsye personale që i pëlqeni shumë këtë lloj të kafshëve? Më thonë drejtë është viti 3 që merrna edhe kjo që një shtatë që qenë shumë e atakume në Kosovë. Gati edhe nuk e gjithu heq. Edhe ma herët, kur kom jetu në Perëndim, faktikisht, kom shku, kom vizitu shumë ferma të drerve edhe në Austri, edhe në Gjermani, Zvicër, vende tjera. Kështu që më ka lind ideja që edhe tek ne ta kemi një fermë, një park të tillë, po. Këtë qëllim e kom arrit, ka një kostë begi, po ja arrin me e mbulu diqysh. Kështu të parku është i hapur edhe për njerëz të tjerë të qyteteve të ndryshme për Kosovës, Shqipërinë, Maqedonisë që kanë dëshirë edhe kur të nisen për Vushtre ose për Mitrovicë tek e fundit me ardhë dhe mu afru te ky park, është e lejuar kjo? Është e lejuar, ne nuk na pengon, vinë vizitorë shumë, se cilën ditë poshtohet numri tyne, zakonisht vinë shumë për Prishtinë, kanë orë për Maqedonie, vinë për Shqipërie, për shef me Desh Bejanovc, për të na onve, kom pas këto vizitorë, ne nuk na pengojnë, kemi kriju kushtet mira, të pakten që
rruga është e mirë edhe nuk ka ndonjë problem, vinë për shkollave, vinë për kopshteve, vinë për vendeve ndryshme, nuk na pengon, kemi shumë vizitorë. Momentalisht nuk ka ndaj pagesë që paguajnë ata që vinë. Këta ju përkallëzën këtë dëshirën që ju e keni pas vetëm për dëshirën tuaj edhe për njerëz që kanë dashuri për këtë lloj kafshës apo. Edhe nuk do të ketë pagesë njëherë. Nuk do të ketë. Jo. Ka plana Nuk e kemi menduar. Kemi planën atë që me zgjeru këtë veprimtari do të ketë numër më të madh. Sa është numri për momentin? Për momentin i kemi dikon rreth 300, 2 hapësine, i kemi në 2 vende, për shkak të ushqimeve i kemi edhe me do kolegju bashkë në fshatin Kunovik, edhe atje janë dikon rreth 150 copa, këtu i kemi 150. Mendojmë me bo numrin rreth 1000, kemi hapësinat mjaftueshme, këtu i kemi dikon rreth 32 hektar tokë, me ata kolegët atje edhe ata i kanë 38, kështu që është një fermë e përbashkët, e licencuar është Ferma e vetë me licencuar në Kosovë, po i ka për shembull 2 vende, 2 zona, është Kunoviku edhe këtu. Atje është një bashkëluftari jemi edhe kolegë tashim, është një Halil Muli atje që bashkarisht me ta i mojmë drert, i kemi dikon rreth 300 copa. Qëllimi jonë është me e rrit numrin, po më tarmën të shohim. Kur është ma vërtet me mbajt drert dimrit apo verës? Cila është ajo koha që është ka probleme më shumë se për momentin po kemi probleme, është një verë shumë e thotë, edhe zakonisht e ka thash shumë vendin këtu, po pendimojna me për rreth, dhe më thonë kemi ora tjera, livada edhe për ju shem prej fushave tjera që kemi. E pak ma vështirë është kjo verë, veç që po shfaqsim që verët e arshme tjera më të mira, më të buta. So hanë ditë ushqim në të? Po, e kemi 2 herë në ditë ushqim, mëngjes edhe në mbrëmje. Kështu që përgatitim ushqim edhe për fushave tjera, që kemi livada tjera, edhe nuk është shumë, dhe më zëshme me ushqim ka shumë, po kur i kanë hapësinat më të vogla, po duhet me patjetër. Tashimi ka e përgatitim me bo një rrethoj 3, edhe për disa hektarë tjera. Dikon mendojmë këtë vetë edhe një 8 hektarë me rritë këtë fermë, po vitin e arshëm edhe 15. Kështu që krijohet tani një rezervat, bëhet një rezervat i madh, edhe me ushqy duhet tani më pak. Ne erdhëm pak pa paralajmërim, po edhe gjetëm këtu, për fat. E kalon kohën me ta se shkaku i dëshirës dhe grancisë e kemi me ta, lidhen ndoshta? Po sa më shumë që rrën me shtatë, as më shumë i danë. Edhe po unë e kaloj një kohën e lirë, zakonisht e kaloj këto. Shumë e kaloj kohën e lirë, do më thonë çdo shtunë e diellim, këto vikendeve jam tash për momentin jam pushim, po shumicën e kohës e kaloj këto. Mirë, po falenderoj për mikpritjen shumë edhe suksese për planet avaxhate që do të keni në takë. Falenderoj edhe juve, jeni të mirëseardhur çdo herë. Edhe krejt shtatorët kush do të qofshin që kanë dëshirë me ardhur me vizitu, pa problem. Jam të mirëseardhur, një hapësirë e mrekullueshme të cilën po e shijojmë edhe ne ekipi Radio Televizionit se ne bashkë me juve sot. Faleminderit shumë për ju. Faleminderit edhe juve, faleminderit edhe për televizionit në Qeni, faleminderit për interesimin që kanë shfaqur me prezantu këtë vend të mirë.